5 kuriozitete interesante nga bota. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Femra që ka lindur më shumë fëmijë është një ukrainase. Ajo ka lindur 69 fëmijë, nga të cilët vetëm 2 I kishin vdekur gjatë lindjes. Fëmija më I rëndë në botë është lindur në vitin 1954 nga Italiania Carmelina Ftili nga Aversa. Djali I saj peshonte ditën e lindjes 10.2 kg. Beethoveni para se të kompozonte fuste kokën në ujë. Einstein deri në moshën 9 vjeç nuk fliste normalisht. Në një këgë limon ka më tepër sheqer se në një këgë lule shtrydhe. Sipas dietologëve, është më mirë që limoni të konsumohet I shtrydhur në ujë. Shteti me më tepër rrugë të asfaltuara në të gjithë botën mendohet të jetë Franca. Madje kjo është shënuar edhe në rekordet Guinness.